2/3 e vendeve anëtare të NATO-s kanë ezauruar kapacitetet për të furnizuar me armatim me Ukrainën, shkruan New York Times, që citon një funksionar të lartë të aleancës. Rezervat armatimeve të 20 nga 30 vendet anëtare të NATO-s kanë përfunduar, ka deklaruar funksionari, i cili ka ruajtur anonimatin. Por sipas tij, 10 vendet e mbetura kanë ende mundësi të ofrojnë më shumë, sidomos alatet e mëdhenj të Ukrainës, mes të cilëve Italia, Franca, Gjermania dhe Holanda. Konkretisht, situata rezervave të armatimeve është e vështirë për Poloninë dhe vendet baltike, shkruan New York Times, që saktëson se në tërësi, vendet e NATO-s i kanë dhënë Ukrainës armatime me vlerë 40 miliard dollar, shifër kjo barabart me buxhetin vjetor të mbrojtjes së Francës. Ndërkohë, në 24 orët e fundit në rajonin e Donjeckut kanë mbetur të vrarë të paktën 5 civil si pasojë bombardimeve ruse, thonë disa zyrtar vendas, të cilët ende nuk kanë një shifër të saktë. Nga ana tjetër, Kievi akuzon Moskën se po përgatit një mobilizim të ri dhe të fshehtë trupash për t'i dërguar si përforcime në vijën e frontit. Sipas shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura Ukrainas, lëvizja pritet të aplikohet si në Rusi, ashtu edhe në territoret e pushtuara të Ukrainës. Ndërkohë, Kievi po vuan pasojat e një dimri të ftohtë dhe shkatërimin e infrastrukturës energjetike nga sulmet ruse. Njerëzit janë në radhë duke mbledhur ujë shiu, kurse temperaturat janë shumë të ulta dhe ngrohja mungon.